Po ju kthejmë në kohë lavdie dhe dhimbje. Kohë lufte për t'ju treguar më pastaj një histori dhimbje dhe pakujdesie kolektive. Jemi në Prishtinë. Se sa për kujdesen për vendin tonë, për historinë tonë, për një shtëpi e cila për 7 ose 8 muaj ka shërby, dhe të si zyra përfaqësuesit përgjithshëm politik të ushtrisë lirimtare, Adem Demoqi, që po ishin edhe jo vetë, që gjendja e të mërshme, e ne stregaja pak popullit të ndoshur sa i dojmë na këtë vend. Të merri Zotit katastrofë, kjo është një përgjegjësi për secilën qeveri të mundshme që ka qenë Kosovë dhe është në Kosovë. Besa edhe për komunën e Prishtinës, pse jo. Ishte viti 1998, kur ky njeri lëshoi shtëpinë e tij për zyrën e përfaqësuesit politik të UÇK-s, Adem Demoqi. Përshëndetje, unë jam pronari i kësaj shtëpie, quhem Avdi Paçarada. Kjo shtëpi është zyrja e dikurshme Adem Demoqit, e cilën për shefni tash në foto. Tash ta mi alo pak. Javdi abi, me qelë shpesha ju. Valla në 2 javë, në 3, që tash Jena? u bu tash në rregull. Hajde, apo jenë? Pas 26 viteve, po hape dera për një kamerë. Shini? Këtyre kjo është pasyrje... Që pas kanë lëngë kështu? Qede, unë mësi arsim pak edhe mosha se e kumë pa regullu një kohëzat, një 10 vjetë ka qenë edhe tepi i hala këtu. Qëtu ka qenë tepi, deri ka, edhe zyrja këtu e tina. Ta shkurtimi ju më tregu krejt, cila për çka ka qenë e regullume. Hajde po hina në histori, a? Po, valla, gjelet që mirë është. A im? Hajde. Sa frutire është. Bak ja, dhe. S'pas kam vetë, kur gjeq? Kini dritë? Jo. Që jeli pak detarën. Kjo është zyrja Ademit. Adem Demoqit. Këtu ka pas karriken, se njena prej ty në kune tina. Qatu, a? Po, qajo karrik, edhe aja tjetra, kur i ka arë dikush mësafir. Tavolina këtu kanë qenë 8 karrike. Edhe kur i ka majtë mledhjet, këtu i ka majtë. A i ka ardhë me gjesë në punë, deri kur ka pas nevoj ka nejtë edhe mëzdit e natën. Por nuk e ka pas orarin e caktuar. Gjithmonë ka ardhur si mas planit që ka pas. Po të në kohën, zakonisht për çdo ditë ka ardhur? Po çdo ditë, ajo në kohën e premjet që ka ardhur. Unë çdo 2 ditë, 3 ditë kam qenë këtu, edhe në një mënyrë kam qenë me bashkëpunim me ta kështu. Në anën tjetër, këtu jam tash në me dësere që kanë met pa lidhje, që kjo është zyrja ose hymja e parë. Qëtu ka qenë i tavolinë e vogël, ka qenë tekniku i cili i ka dirigju punët teknike, praktikisht kush e hi, kush e dalë, edhe atje një ka nejtë. Këtu ka qenë qështu që shpeshini, ma vonë këmë vendosë të Ibrahim Rëgovës, të ju të regoj pse këmë vendosë. Edhe pse këmë vendosë këto, këtë tjetërën këtu. Këtu ka qenë një kauq i vogël, kanë ardhur ata që kanë prit me hiti Ademi.
tash mujna me hi, kjo është zyrja në cilën ka punu Albin Kurti. Albin Kurti ka qenë në qëtë pjesë tu, karrika e tina që kjo është. Po, edhe kjo është tavolina që ka punu Albin Kurti, 7 muaj këtu në ta. Bac, s'ka arru, o duftaj më ardhë, ja, me kësyrë një herë, 8-7 muaj ka punu këtu. Unë në gjoj isha orë dhe kësha kësyrë. Jo, së orë kër? Ja. Vesh paradere, po. Paradere kur se vinë në shtator e kësyrin plakën. Se sinë mëna, na? Asu më trasin muas. Se dhe, që të thashu, ju thash pak për para. Një neglijencë e pa para pame. Pa marrë parasysh, ku kamet, kjo tek kamet, nuk është hiq shaj e mirë që kanë botë. Ky njeri, ky patriot është me 3 fakultete. Profesor në pothuajse gjitha shkollat e Prishtinës dhe profesor universitar. Ish ushtarak me grad koloneli. I arrestuar heq më pak se 10 herë. Kjo është hera parë që fletë. Hera parë që ju përbërin qëtë emision, do shta muj fakt ju falenderu për arsye se mas 25 vjetë po i bje dikuj në men. 26, a kjo, me ju thonë drejten, kjo është quajt prej Demdemasit shtëpia rezistencës. Këtu ka vepru më spari partia parlamentare në krye me Bajram Kosumin, pasane një parti tjetër kombëtare e kombit, nuk e di bashkë shathir, Halil Ali Dema. Mas ti ka shku ata edhe ka met një kohë, kjo ka qenë shumë bukur, banume, është ardhë deri të ajo kur Ademi ka ardhë në bisedë me mua. Me gjithë këto persekutime, edhe me gjithë të ndjekje, qysh vendose ka tërë thirrja, prej kujt tërë thirrja që në kohët shumë shtira, do të thëtë vitin 1998, me lëshu këtë shtëpi për ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ama tregon prej kujt e ke pas në shta thirrjen e parit, ka qenë direkt Ademit? E sakt, ndigjani, unë kom qenë edhe jam, edhe mbetëm e do të jetëm gjithmonë adhurues, adhëtar i vendlindjes, edhe kontributin tem se ku më kursy asë njëherë, asë se kursej desa atë jam gjallë për ndihmë Kosovës, edhe për ndihmë atë dhevët, për atë arsye. Pej mësimit më kanë thirë një telefonat, nuk e di tash se më imen, më kanë thirë më ardhë deri te shtëpia këtu, kom qenë në shkollë teknike në Kodrën e Trimave. Kur kom ardhë, shoferi Ademit ka qenë për para aty, edhe më kanë thonë, a jeti Avdi Paçarada? Kom thonë, po unë jam. A bon të bisedojnë pak? Ashtë po. Jom hi me bacin Adem, ku bisedue mrena në bërë, jo mrena në shpi, në bërë. Ka qenë, atëherë jo rregullume në këtë mënyrë si zyre, por si shpi banimi. Më ka thonë, na jena me një mision, i cili ndoshta kënë dëgjue, thash po kom dëgjue, që shtabi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës ka vendosur me hap një zyre në Prishtinë. A u befasove? Jo, nuk u befasova, po i thash, po të ndëgjoj deri në fund, tregojnë çka dëshirojnë, tash pe di për çka keni ardhur. Tha e po aq më mirë, tash çani. Unë jam adhurues si UÇK-s, pse edhe profesionin e kam ushtarak, jam adhurues i arsimit, edhe i gjitha atyre që janë për të mirë dhe mirëqenien e popullit të Kosovës. Prandaj, nëse keni vendosur kështu, unë në këtë vend s'kem ku shkojmë atutje, ju liroj shtëpinë për zyre. Ka thonë bravo, faleminderit shumë, na do të thrasëm ekipin, edhe do të fillojmë me i bo disa adaptime të vogla, për me bo që të pritet dhe të bo të fillon me funksionu zyrja. Ka që ka qenë bisede e parë. A fole me familjet, a i tregu me familjet, a hetë se ke kërkëllit? Unë jam s'obligat për këto. Një e dyta, shoqë që në kumë pas
të pensionume dhe me shëndet, s'ka qenë bash mirë, prandaj ajo dhe s'më ka prish kur, çka do që të kisha vepru, kur s'm ka thonë, as s'm ka pengue. A jetut, a heq? Jo, shiqa, tash me të thonë drejten, mu pas frigu se kësha lëshua, por kom pas një vëmendje, si u me usil, edhe qysh po më përcilin. E tash, unë e kom një bised me Ademin, 2 ditë para se me fillu mu hapë zyrja. Kom ardhë, kom himë mbrana, edhe më ka thonë, unë kom ndëgjua për ty kushje, kom ndëgjua që je i përcilën për organeve të shtetit Serbisë, edhe për atë arsye na kena hulumtuar shumë vena, por nuk kem mujt me hasë në vend adekvat për me cilë zyren këtu. Prandaj, për atë arsye, faleminderit që jena marrë vesh, e ti mu ish më ruruje, unë kom rejt 28 vjetë burë, kur që së bu, edhe ti bashkë me mu bujmë, që është mujmë. Kështu më ka thonë, decisive. E lëshove nuk pote... Jo, s'pota peripeti në lëshim, u hapë zyrja solemnisht. Po që zyrja, e morën vesh këtë Kosova. Po organit e rendit, atë të rënd ty në telefon, që ki bo njëri, pse ki shumë? Në 3 ditë e para jo. Mas një javë, dhe më thonë me non shtator, të 98-ën, u lëshu zyrtarisht zyrja Adem Demasit, dikur me 10 apo 12 nuk e kom asi, më ka thirë shërbimi sekreti Serbisë. Edhe? Edhe, ka unë, a jenë shtëpi, kom thonë po, a je avdi Paçarada po, ka unë në pret para shtëpisë, ku ki, kom thonë, e kom në kodrë djelit, ja, s'na duhet një kodrë djelit, po na duhet aty ku je ty e banu ti, edhe kem një biset me ty. Do me thonë për këtë? Po, kanë orë deri këtu, nuk kanë dash me bisedu këtu, më kanë bonë, më kanë që poshtë. Edhe qatë bonë në poshtë? Po, tash se dhja a ka rezën me elaborue pak një moment aty të shumë të rishtushëm, jo të frikshëm, por të rishtushëm. Ka unë, shiqa, qysh ke posti gudzim, me lëshue zyren e UÇK-s, që ata janë organizatë terroriste edhe po punojnë kundra shtetit tonë. Më thonë drejten, nuk po duhet të jem patriot edhe trim, por duhet ju të regoj të vërtetën, Realist. pa kur farë hezitimi, kom thonë, shiqa, unë jetoj në Kosovë, zyrja është shtëpia ime, e kum lëshue për nevojat të ushtrisë ndërkombëtare të Kosovës. Në atë moment më kanë rrahë këtu të tapë, s'kum ditë ku jam një 2-3 minuta. Shpulla? Po, shpull, po. Edhe më ngritë, kush më ka rrahë? Një i lupësit është, a i ka qenë bashkëpunëtori devotshëm i UDBA-s, i quajtur shqiptar, i quajtur në Lozhanat e ka të afër Lozhanit, lupësit të poshtëm, e ka banesën Ejup Bajgora. Ejup Bajgora. Pse kanë qenë atër një numër i madhë bashkëpunëtorësh të Serbisë, të shërbimit kanë qenë. A i ta mshoja? Po, a i pare ma mshoj, edhe mshojti. Me nonë, me Kosovë, me Rugovë, edhe ti tha, ki e shumë shpejt, tha, me shku atje ku duhet. Unë nuk tha shkur gjës, s'ki që ka thua njerëzve t'ilë në atë moment. Deklarove, a heq? Ja. Masi u kfjela unë pak, dhe me thonë, filluan edhe pyetje tjera për inspektorëve, edhe ju thash, që unë në shpinë e kom lëshue, unë jam që kyç jam. Jam arsimtar, jam të jedhon mësim. Shkoni Adem Demaci në një krejt Jugoslavia dhe Evropa. Shkoni bisedoni me to, u kry muhabeti. Atër më kanë torturuar në njërë barbare dhe me shamje, me fyrje, me këto, ti ki me ra pishmon që je gjallë. Tash, ka do që të komunikojsh me ata, është e tepërt. S'kum bozo, ja ka bo me kokë, lirohe një herë, mos të largo për i Prishtine. Se dim ku jetë ki, nësë jam ardhë. Se që jam ardhë... A erdhe me të regu? Po, erdha, takova pasin Adem, ty dalë për i zyrës.
shoferi e prit këllaj, kishin një me njerë, le dy këja ka alarm mua, dikush që më kanë marrë policia, edhe më pa pak ashtu të trishtuam, thash, ka u bo, është basi adem 2 hap, 2 minuta, që se dhe në bërë, s'po ta marrë kohën. Jo, ka më në kohë. Unë për ty kom kohë gjithmonë. A u bo, qka u bo, thash, murën, qka të thanë, thash, qështu, këti që jo thash juve, mu kërcnuën, edhe thash, shkoni të adem dhe moqi, ajo është zyre, mirë pas ke bo. Qështu ka thonë, mirë pas ke bo. As të nësë frigu, as të më së frigu. Hajde dite në mirë. Familja o friksun këtë? Ja, shoqja ma vonë tani, kur kanë shuë, po, thmijtë edhe normal janë të shtu, kanë qajtë, shoqja ka qenë ashtu edhe ashtu dhe mirë për shëndeti, edhe më ka thonë ki kujdes, pse po i bo këtë gjona kur qësh jemna me pushtet tilë, thunë është më shty, i ku më nuk po shtyhna me pushtet, po e boj ato që duhet ta boj. Edhe jo veshën, po duhet ta boj, do shqiptarë që është përkësuar. Edhe u kryu që i varë. A menove edhe njëherë nështë pse kom shu në shpilë? Jo, As kom hezitu kur që pse kom shu, as kom hezitu apo marrin. Kanë për cilë në shkollë, për cilë ja ka qenë regullisht. Regullisht kanë për cilë? Regullisht kanë për cilë, regullisht më kanë thirë me numra të pa njoftën shumë herë, të pa evidentum atër s'ka posë, sikur elektronika e zhvillume, edhe më kanë thonë që ki me pësu shumë keqë. A të theshin telefon kështu? Po, në telefon. Veç zona caktum? Jo, në fiks se kumë Po, në fiks, po, të theshin në zona, dhe me thonë... Fiksin tem, tash, po si kem të telefoni, një fiks e kumë pas temin këtu, e kumë pas majt edhe ka funksionue. Edhe një telefon fiks e kumë siguru ba që ta tem. E kumë siguru ka pas vetin direkt këtu. Plus një celular. E ka pas ka funksionua jere. E qka të theshin telefon? Telefon vetëm mu kërësnojshin, mos u largo prej shpije, edhim ku shje, edhe atë zyre që i kelshuti, atë me keqardje që edhe Shqip folshin. Me keqardje. Shqip mirë? Shqip mirë, kur folshin pa gabime në gjuhën, se pa ka shumë sërbishtin e një bukur shumë, mirë, kur folshin sërbisht, unë ja u kthesha sërbisht. Ashtu qështë më thëjshin, me pas qenë unë që i frigohëm prej juve, së shalshojit. E dini ku jam, ju lutem mos më shqetsoni në familje se grunë e kom me shëndet ligë. Gjatë gjithë kësoj kuhe, përveç që dërgu njëherë në stacion, atë kanë marrë apet? Jo, që atëherë më kanë marrë, por para prakisht të kumë qenë edhe 8 herë për para se me lëshu zyren. Që thash i kom qenë i për cilun pe i fillimi, në sajët asaj që si aktivist, ushtarak, edhe i silësum si rrezikshëm për shtetin e Serbisë. Në biseda informative kanë mundu ma tepër psikikisht se fizikisht. Shumë herë edhe fizikisht që ky e ju bajgora ma shumë ti, ka qenë një i podujeves Talla mbi emnin Ahmet Talla, po aj e kumë pas shok klasës, se jam hiu në lokalet e policisë, a i ka dalë jashtë. Kërë kumë taku në treg, se i ka një këta gjeparoshat, hajnat, Ahmet, pse i këshe, s'kumë mund se s'kumë pas qare, o duft edhe unë me torturuhe. Pse aje e ka pa pranu. Po pse more Ahmet e pranuve të këtë. Jam hi tash me dalë është problem. Që njëherë bile, e thonë shkurt, kanë për cilë, kumë pas studenta mju shkep disa fletushka të pyetjeve, në plato në Dardanis më kanë rëdhu 2 policanej, 2 knej. Më kanë shti automatat këtu, edhe më kanë morë, më kanë shti në kërë. Kër më kanë shti në kërë, i kumë një me radiolidhje, pe citoj sërbisht, 7 daradi mos avim, ko i s'mo pratë, le tolë kojto. Qka me bu me këto që po, i kena qka të vujmë me këtë person që i kem për cilë të so. Edhe i ka thonë shumë, Shqip një Zoran ka qenë. Zoran ka ditë Shqipën shumë mirë. Do vetet e këtë nasë, binë atë në e këto, na mirë me to. Aty më kanë mojtë Dardani, stacion 24 orë. Unë kom qenë ullu në karrikë. Pa hongër, pa pi, ty më maltretuë, ty më sha, ty... Jo, më kanë shumë më ramë, jë marrë shpi. Prapë nesër të mëngjes, se nërë më kanë marrë në mëngjes, më
kanë mojë deri në ora 3. Në ora 3 kena pas mbrëmjen në maturës në zonësa. Jam shkue. Qashtu për burget? Qashtu i arsi, veç që frigu më s'po vinë, edhe po na prishin edhe mbrëmjen. Po ata nuk i lëshojshëm zonësat deri në mëngjes. Edhe kam kryer mbrëmjen e maturës, kolegë dekan ditë, më kanë thonë, Zotit ruajt, nuk kem shka bojmë, tonë jem qashtu, këmë thonë, shqiconi, nuk o punë që tonë, po dikon e kanë manë fokus dikon, ma jo, sa të mujna qashtu dhe të veprojmë. Pse ky vullnet ka që madhë? Me lëshu shpinë, ku ki jetu 35 vjetë, edhe njëjtën kohë me lëshu për një ushtri e cila sidomos në qendër Prishtinës. Po shqiconi, Pse? pyetje shumë më vend. Shqiconi, unë jam shkolluar në Beograd, Sarajevo dhe Zagreb. Do më thonë, kam 3 fakultetet kryme, plus magistraturën. E kum pa në ligjërata në Beograd sidomos, që kum kryu me kohë 4 vite, e kum pa qëfar urrejtje kanë ndaj popullit shqiptar, qëfar mlefi kanë ndaj neve, edhe unë edhe vetë habitem qysh ku mujtë me krye, ku mësu në atë ditë, me krye në fatë saktum edhe me notat mira. E qaja më ka shty mua që nëse bohem dikushi, atër veç u bona profesor, i mbrojtjes, të më thonë e lash, se kom qenë për para i edukatës fizike, do të punoj natë e ditë, mja këthyë këtë të mirë në thojza, Sërbis, që pas ka qenë edhe kush qenë ka. Pse kështu? Duke i në histori, ma tepër histori ushtarake. Jo, se s'jam historian, prej vitit 1911, kur Pashici që ka bu në Shqiptar, 1912, pastaj Dhe Mahmetin me gjithë familjen, se dhe atër në kanë persekutue, në kanë bo. Ty i përkujtue duke mësu historinë, konferencën e Jaltës, konferencën e Berlinit, konferencat tjera dhe ato të Shën Stefanit, që ka në kanë bo, që në kanë soptu këto, atër e tërë qenja ime është mbush me një jo mlef, po me një qëllim që sot kom mundësi me dimu edhe me intelektin në ndërgjegjen që kom bo, unë kom e qenë kundra tyne, edhe kom me vepru. Edhe njashtu kom vepru në të mundësit e mija, besoj që një kontribut që kom dhonë, pak kush e ka dhonë, si jam cilësue shumë për arsye objektive dhe subjektive. Mësot dikush që do të fiton pare, do të fiton që s'ku pas shansë, këto kom lëshu pa kurvar kompenzimi, edhe ato 2 partit për para pa kurvar kompenzimi, edhe në fund e kom lëshu shpinë për një organizat të rrugovës, Lidhës Demokratike, e cila ka pas emrin Instituti për Hulumtime Strategjike. Anë të vërtet ka qenë shiku i rrugovës. 2 parti. 3. 2 parti, UÇK-ja edhe Zyrja edhe shërbimi për hulumtime strategjike i LDK-s. Një farë shërbimi sekret i LDK-s. Edhe ata shtojnë kona? Këtu ka nejtë ata nuk di kohën tash. Mas lufte, mas krejt aty në 4 hurave që kanë kaluë. Edhe unë edhe kjo shtëpi. E tash, për qëtë arsye kjo shtëpi, vetë Baciadem e ka në qëtë vend zyre këtu, ka unë, kjo shtëpi është shtëpi e rezistencës. Do të quhet ashtu edhe do të mbetet si monument dhe muze për gjeneratat e ardhshme. E qysh erdhen këtu hulumtime strategjike, qysh erdhen? E kanë ditë që është thatë, i ka pru, po e thonë të drejten, i ka pru dikush prej UÇK-s, se në UÇK kum pasu studenta shumët. Kum pas, e kanë ditë ku jëm tek jëm edhe kanë ditë që thatë. Edhe në përmes tyne kanë hulumtu. Ata kanë qenë mas pari në ajo qender, ajo organizatë e rrugovës në Slovenia Sport të quajt ajo. Aty kanë pas zyren. I kanë hikë për aty të në mitë, s'kanë pas ku me vepru, ku është, ajde është shtëpia Avdi Paçaradës, edhe ajo është zyre ka qenë dej tash në shërbim të popullit të Kosovës. Kush u kom përgjithësi? Përgjithësi atje
Këtu kur orë? Këtu Ramaraj ka unë, edhe që aja vdi Behrami. Ajo si sekretar, që këtë kanë fjetë këtu. Sa ka nejtë këtu Rama me... Rama ka nejtë, valla i më thonë drejten, një 6-7 muj, po. Deri në momentin kur në mars dikun, kur filloj mu liru, pak e sapi me dalë ta, edhe që atëherë jënë thëgjë. Batë kur erdhe, mas luftës, çfarë gjendje ke, qëtu... Kur jë marrë mas lufte, ka qenë një rëmuje pa parapame. Këtu ka qenë një lloj, sikur kjo, ka qenë, gazetat kanë qenë të ademit, këtë shumë me poshtë, ka pas dokumentacion shumët, ato të gazetarve, ku ta di unë e plot, këtë shumë të shkelne, shtypne. Qëtu ka qenë një amblem i Serbisë, ajo që qëtu po me 4 sëja, e kur e kanë lyë këta rëgovë shërbimi kur erdhen, unë e të likum qitë fotografi dhe moja la, se këto më kanë dhonë atje në zyre të rëgovës. Edhe ma vonë këta kom pru për një gazete, kom gjuhë të qëkës, se qëta në kanë asleru shkurt me thonë. E qëto dyrë? Qëto dyrë? Po, këto qështu që shenë të prema për shef, i kom po, jo pësë ditë pëse si kanë kallë ma shumë, veç atë që të kanë prej me ato të pushkes. Amrena dhe për tepi, gëgjoja një 50, 100, 200. Këtë shumë gëgjojat. Që kanë gjujtë për dritare, që kanë bo ato adinu, pësë ditë se kanë kallë. E qëto dyra, kush i kanë drejtë, qështë? Ate kërë hi ademi. A u të qenë mëre këta? A u të qenë Ja, normal kanë punua. Normal. Unë e s'ku mujtë me jasë, jo morë njerë një avë të e kum pas biseden me Basin Adem për punë që patë angazhu mua. Ato stash nuk po i qërsoj për arsye se ka gjonat mira dhe paka shumë të rëzdikshme të trishtushme. Me jam nëzdu me folë një avë njerë. Ka pas dikun mbi 70 bashkëpunëtorë. Të lamis ekonomisë, të lamis politike, të lamis sigurimit, ndërcilë të jam kunë. Unë një edhe një kolonel Sulejman Ajeti, ka qenë edhe aj, gjithmonë. Azem Vlasi ka qenë për politikë, regullisht tu ka najtë ullën. Ademi u koni farë trimi i pakompromet, Ademi, për që di, do me thonë, gjatë luftës ka najtë këtu... Unë të qa muj me cilësue, njeri shumë i di shumë, gjithë kush mundën me thonë qka dollë, atë 8 muj që unë kom najtë me ta, aj i gudzim shumë, i di shumë, i drejt, edhe i devot shumë, me thonë që shë ka thonë atë kontribut 28 vjetë, edhe për të dhe njeri ku më thonë, për si adem, kanë me të vra ty e mua, që, me në vra ma bujnë një të mirë, për se të vrajnë këta nuk gudzojnë me më vra mua, që të më ka thonë. Batë, kur kompenzim s'ki... Jo, ata s'kom morë kur farë kompenzimi, me zhjetë si më kanë pranu, po më kanë premtu në vërtet, diçka shumë jo, as solide jo. Edhe kom bo me qëllim amirësie, kur thëmë, edhe s'kom morë kur gjë. E dyta, mas jo kryu krejt kjo, kanë ardhë agent të OQK-s. Po i thëmë agent, se s'mu kanë prezentue. I ka qua atëherë tha që ka qenë në kryet tyre, këtë shpi duhet me lirua. Konë, anë qasë mënyre, apo një mënyrë që unë e di edhe që shena marrë vesh me udhesin që ju keni saktu. Kanë, nena ka qua hashimi, duhet me lirua edhe do të bojmë muzej. Kanë, u zdina së mënyre, unë pronari shpis jam, kemë do të me lirua, nështë ta mu i me lirua, po do të mirë në vesh, ose do të bisedoj me ata përgjëzit e ju, në qëfar kusht është dhe t'ja lira jone, ose dhe t'jep. Sepse kam obligime familjare, kam obligime tjera, e nuk jam u qaqë milioner me falë një shtëpi e cila e ka vlerën historike, edhe vlerën materiale bukur pëse është në qendër Prishtinës.
Besoj që ki posi dhe oferta me rëgju edhe me maru, se ketë banesa po maru rrëth e rrëth. Shqyqoni, As kitesht. oferta kum pas, po s'kum dasht. Edhe kom akoma dhe prapë s'kum dasht dhe nuk duhe. Nëse vje mundësia me siguru ndë një mjet material, unë dhe të regulloj vetë. Edhe ndoshta dhe të vi me banu këtu. Kështu që kjo ka metë, qysh ka metë, është që tash, qysh dhe të bëhet nesër nuk e di as vetë. Nëse kam mundësi, dhe të regulloj diçka. Nëse jo, pushtetarët vështirë e kam që mu marrë vesh me ta. Jo pse unë s'kisha dasht, po prapë duhe me asi. Po për arsye se e kanë lënë këtë mënyrë dhe s'u ka rënë men kur. E kanë lënë milionat Tjetër ka. vend e pa vend, njerëzve që si kanë meritue, e kjo që e ka vlerën historike, pse na e kemi historinë e dhimbshme shqiptarët, e tash në krye qender më ardhë puna me lënë kështu, është edhe për OCK-n turp, edhe për komandantat turp, edhe për qeveritë e mëparshme, edhe për qeverinë e tashme. Aq ma interesante dhe dhimbshme, se unë Albinin e shumë mirë, kum pas student, tash është krye qeveritar, e marrë me këqyr vendin ku ka punue 7 muaj, ka dhonë kontribut madh, ma shumë ka dhonë këj kontribut se disa veteranë të rajshëm që janë mu, edhe me lonë kështu, pa më thirë një herë, profesor e jatë këqyrëm ku këj punu, hala jaroj tavolinën, jaroj karriken, unë nuk di qka jo thoma shumë. Qështu qësh është, me i prunë zonësat e shkollave këto me unë që me organizue, po edhe sistemi arsimit, për kush hiq, a ekonomik më s'flasëm, a historian ton, kvazi historian me diplomat bleme, historian analfabet, sa ata duhet me shti në agendën e tyne që shi kanë botash. Uj di disa historian që në vërtet mirë, po që ditem, para 50 vjetë, 100 vjetë, i interpretojnë tash që kanë bu, kur i kanë shku shqiptarët pe i Kosovë, e se kanë zjetë arsyeshme me bu një shkrim, ose një shenim, për gjendjen e këtij vendi, që vërtet e ka vlerën historike. Ma sa vjetëve po himstë? 27. Atë kujtohet që shukon? Se di valla, më kujtohet që kom, po tash nuk e di që Hajde s'kam me qenë, hajde. tash. Zazer, që shpo dovet? Që tu këna prit në rend, ka 1 orë, 2 orë me morë lijen. I kena dhosë këpucat, se në roshë me ime këpuc prema. Lijen e fundit kër e kom morë këtu, ka qenë je morë me një gazetar, me një fotograf të Rojtirësit, kolegë temin, ka qenë grek, Janis Berakis, edhe kena prit gjatë, me morë lijen me shku në vorim, në Reçak ka qenë dita e vorimit, edhe gjatë kena prit. Tash mos e përmena atë kolegën tem, aje ka morë një shpërblim botnor me trafit Kosovës. I ndjeri ka vdek para 4-5 A him rana të këshyrim? Hajde, him rana. E tash zyrja e Ademit, fotografinë e fundit që e kumë bo, këtu ka qenë një edhe këtu ka qenë tavolina tjetër. Në qosh ka qenë basa Adem, në vendin tjetër ka qenë Albini, e këtu i kam fotografuar ambasadorin austriak edhe belg. Fotografinë e fundit që kumë bo në qëtë zyre. Po me po sot Hazer këtë gjendje. Këtë gjendje, kjo objekti cili ishdesht me... Shumë gjina. Se kjo objekt ka qëndosh me qenë nashta dhe si muze, nashta e mu plëcu edhe me fotografi, edhe me fotografi të gjarëve, po gjuna që ka me të kështu. Ki emocione kur vjen këto? Kam emocione, po një tjetër që ka qenë ma interesant, se kur e marshmi këto akreditimi, se akreditim pjetëm, me shku në teren, pa tjetër këndosh me morë dhe një akreditim tjetër në komiteta që ka qene, të mon, kur shkëshin punkt sërbëve, u dhe shkemi të regu akreditimin e atyne.
Kur shkojsh te UÇK-ja, u dash kemi treguar akreditimin e bazës Adem. Edhe tash u dash kemi ndatë ose me ta nxon ata akreditimin e bazës Adem dal ke shumë problem. A kon rrezik me hi këto? Apo u kon çaq lirë u kon? Jo valla bash lirë nuk u kon. Unë po them që me pas gjetë në punkt të punktin e serbëve, akreditimin e bazës Adem nuk kisha kalu blet. Po njëkohësisht edhe të UÇK-ja, kur shkosh me në punkt të UÇK-s edhe akreditimin e këtyne që e marrsh me si tash kemi tregu. Gjuna është. Po gjuna tash. Po gjuna pas kemi nevojë forcë po shihet. Albini s'ka qenë këtu? Jo kur. Ja, kur. Po na shta më jabon e ftesë kisha ardhur ku më di. Jo më dete dera e shkon. Ja la palet tash të lëshoja sonë. Zërë ton kohën ka pos për cilja. Po të ton kohën edhe ka pas vazhdimisht shumë gazetarë të huaj që kanë ardhur. Po edhe na që kemi qenë lokal, jemi detyruar me ardhur me marr ato akreditimet, edhe vazhdimisht për neve ka qenë më rrezik, se neve kanë mujt me na përcjell pak më gjatë. Sa ata tujt kanë edhe 10 kanë shku, po na kemi qenë vazhdimisht këtu. Edhe unë besoj që rreth ka qenë me policë civil këtu. Edhe i kanë përcjell se kush ka një, kush ka dhënë. Bas për Ashtina Qelcin, a? Njerë për njerë, po unë në vy, ka mas kohë vy, do javë, Me hek mallin. Vy kësyri, po me hik, edhe për kësyri më se kanë hikit, se ku me ndosë, i pëshin mi të aty me ndohë, më s'ka të qka. S'ka po më në mund, fotografia ti e ku së të zërë, e vësën.